kush është deputeti shqiptar komshime e kryeministrin e Austrisë, porosia që më dha për Edi Ramën. Deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, pjesë e grupit parlamentar të PS-s, ka preferuar të ndajë me miqtë dhe ndjekësit e tij në rrjetet sociale, se jo vetëm banon ngjitur me kryeministrin e Austrisë, por ka aq miqësi me të sa ai e ka përshëndetur vetë, sapo e ka ndeshur përballë në rrugën përpara godinave ku banojnë Karshi. Socialisti Fate Velaj, teksa ndan dhe një foto që ka bërë me Cruz, jep disa detaje të takimit të fundit me të pikërisht sot në orën 9:30 të mëngjesit. Sikundër shkruan Velaj, ka qenë duke shkuar për në shtëpi në Vienë orën 9:35, kur dhe pak metra më duheshin të hapja portën e godinës time, nga godina e tij doli kancelari, kryeministri austriak. Sa më pa më përshëndeti dhe më tha, nga po vjen, nga Tirana i thash, shkruan ai duke treguar më tej se Kruzi ka kërkuar t'i dërgoj të fala Edi Ramës. Postimi Fate Velajt, një kryeministër dhe komshi. Sot më datën 12/10/2018, i nisur në orën 4:30 të mëngjesit për të ardhur në shtëpi në Vienë në orën 9:35, kur edhe pak metra më duheshin të hapja portën e godinës time, nga godina e tij doli kancelari, kryeministri austriak Sebastian Kurz, i cili sa më pa më përshëndeti dhe më tha, "Nga po vjen?" "Nga Tirana," i thash. Të dielën nisem për në Bruksel, ku të hënën në Parlamentin Evropian do të raportojmë mbi sukseset në rrugën evropiane të Shqipërisë, si dhe hapat e mbetura drejt hapjes së negociatave. Dërgoj të falat e mia Edit, tha ai dhe hyri në makinë. U nis për në punë, ndërsa unë vazhdova rrugën për në shtëpinë time ku më prisnin.